Molim vas i video në numerion ose dhe në milu Minecraft për këtë edition. Edhe sot suk dojna me lujt survival. Edhe sot shuk dojna me... Sot dojna me marru që të shpi. 3. Ta shuk për tjona dëmesh se nga u ka hiqë shumë zemra. Që ata shuk për janisin mu mush. Ta shuk dhe të menaj qështë. Për mësë me vroqet qëtë delen. Edhe ta shok përvoj me fluturu. Yes. Ta shok tëk tëk tëk. Dhe dhe tëk. Opa, opa, opa. Shumë gabi me shok. Turej tash se kam survi. Edhe survivali kam. Edhe apshe shok muja me ina me fluturu. Qërë shuk. Qështë? Opa. Ta shuk qështë? Ta shuk. Shuk që pëmni që dhëm pijeri kështë të mitë mu. Ej, da paraj është, am del farë. Ishte o shta buk, am fali. Mandirit. Kësh kam atë duke, kona piu flugur dhëm per. A dhëm per lapisi. Kumona sa një përshqërë. Ta shuk për fluturujna se edhe survivali kam apëshin një zemrat. Edhe shuk kom ban me fluturu, shqërë. Opa shuk. Edhe pakum pas kanë mitë, shumë pak. Ta shuk, kina me bëtë qëta qështë. Opa, shuk, mu haqë gjithën. Ta shuk dhe mi more dhe dhe. Qështë jo shuk, qëta po shuk. Ta shuk, hajde për janisëm. Tash... Shuk është e prishë qëto... Ta ju thëmë diqka... Qërë tash... Shtimi të shuk që dhëmë për ta ju thëmë diqka... Uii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 
Schuck. Ich glaube, es aber haben. Okay. Schuck, ob es aber. Kutsu kutsu. Ay doktor. Ay dedim ülkeme bu için. Ay da çıkın abliğine sakı uzak uyu. Ay çıkın. Çişe bir lapiz pazun ne aç ki yemin te. Şöke mütahı. Çat cac. Cucine bak el de metra. Çat çişte şuk taş çişte. Çişte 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 çişte. Taş çişte şuk. Че? Чоре? Че не дели че шаренк то? Уху-ху-ху, ты замрай паска шук. Со шмушем паснашку паска. Таш. Шук, что пьяло на ван... Бордюль. Он ван шук, со что кэч. Че, габи ми. Че, что шук.
ce suc de toret. Шук болы. Неса. Что ж, через шук починай. Гуя сюд хум нашук. Хи-хи-хи. Ташук. Опа. Ташук готу марджетен. Укули шук почту. Ташукам шук что? Что шук? Чашук. Боба штаташ. Кто прошел? Таш. Шук нам ищет оборы. Шук дышим габи меньше что дышка. Кишки, шуки, врова. Классик. Классик. Шук пирс такой, что с габи мейкам. Это что габем? Йох, ней. Вы что шук чайком габим, это шук шьеми пишпакс, пакс, дочка с